Kena ma dhe shpërblime për ata që punojnë në polici, shpërblime për ata. Po për ne, unë jam kryefamiljar. Kam dy fëmijë. Edhe jam i pa punë, nga jam regjistruar aty në bashki, kam 10 viti pa punë, marrë ca karta libreza se shalit njëve. Ti tashin, o duhet të më japësh mua shpërblim. Më dëgjo më Edi, shiko më në sy mua. O duhet të më japësh mua shpërblim, kam dy fëmijë. I kam dy fëmijë pa në shkollë, mo. Ti më thua mua, ju jap vetëm atyre, po mua, mo. Po mua, mo, o, njeri gjatë, o të ngërdheri. Po mua, fëmijët mi, fëmijët e mi, mos anë që jam kryefamiljar unë, jam pa punë. Si mos me do tash në bashki të marrë aty edhe unë një 30.000 lekëshit, të marrë edhe unë fëmijëve dy pula ose një gjë aty si. Si tani unë, jam kryefamiljar më, i ka fëmijët në shkollë më, si? Ti thua ka ky, po neve ku futemi jo? Apo si jemi shqiptar neve? He? Të zënë tuberkulozi, të zënë tartakuti, jare e bi inshallah, barku të zënë të, ku tash për të ri, me bark të ish, të të heqë barku që do tash, krrr, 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 more vesho, dhe bi.